Partia Zmer e Robert Ficos kryeson me një avantazh të ngushtë ndërsa afrojnë zgjedhjet parlamentare në Sllovaki. Ai ka premtuar të jap fund mbështetjes ushtarake për Ukrainën. Na Ukrainu ne poshëne. Nuk do të dërgojmë asnjë fishek të vetëm në Ukrainë nga rezervat e vendit, deklaroi ai. Sllovakia ka qenë deri më tani një mbështetëse e fortë e Ukrainës, duke dhuruar flotën e saj të avionëve luftarak MiG-29 të epokës sovjetike, si dhe sistemin e mbrojtjes aerore S-300. Zoti Fico thotë se një mbështetje e tillë zgjat luftën. Ai kundërshton sanksionet ndaj Moskës dhe thotë se do ta bllokojë anëtarësimin e Ukrainës në NATO. Përse nuk i detyrojmë palët ndërluftuese? Të përdorim peshën e BE-s dhe SHBA-ve që t'i detyrojmë të ulen dhe të gjejnë një lloj kompromisi që do të garantonte siguri për Ukrainën, thaj. Partia e Zotit Fico merr në anketime mbështetjen e rreth 18% të votuesve. Kjo nuk mjafton për t'i dhënë atij fitoren. Ai ka shërbyer dy herë më parë si kryeministri i Sllovakisë. Zoti Fico u detyrua të jap dorëheqje në vitin 2018 pas vrasjes së gazetarit investigativ Jan Kuciak dhe të fejuarës së tij Martina Kusterova, që shkaktuan protesta masive. Që nga ajo kohë Sllovakia ka patur 4 kryeministra të ndryshëm brenda 5 viteve. Zoti Fico duket se ka rifituar terren, pjesërisht për shkak të thirrjeve të tij për t'i dhënë fund mbështetjes për Ukrainën. Sllovakia ka patur historikisht një pjesë të madhe të shoqërisë me ndjenja proruse, thot zonja Hajdu. Zoti Fico e lidh mbështetjen për Ukrainën me problemet ekonomike të Sllovakisë. Pra, që t'ju jap një shembull, duke i dhënë mbështetje ushtarake Ukrainës, po ja heqim Sllovakisë garancitë e sigurisë, duke ofruar mbështetje financiare për Ukrainën, po ua heqim fondet Sllovakëve, të cilëve ju duhen më shumë, thot zonja Hajdu. Zoti Fico e shikon kryeministin e Hungarisë Viktor Orban si aliatin e ardhshëm për t'ju kundërvën NATO-s dhe BE-s në lidhje me Ukrainën, thon analistët. Так подлямня би не був достатньо відважний на то, аби сам состав дисидент. Nuk mendoj se ka guxim të mjaftueshëm për të bërë një disident i vetëm, por tashmë ka Orbanin, një pikë solide referimi. Pra do t'i bashkohet Orbanit. Është vërtet shumë pro-rus dhe përhap variante ruse të zhvillimeve. Thot zoti Mesednikov. Në disa vende të tjera perëndimore, partitë populiste që janë skeptike ndaj mbështetjes së Perëndimit për Ukrainën, po gjejnë mbështetje domethënëse. Kam frikën se mund të shkaktoj një lloj efekti domino, në veçanti në vendet ku pritet të mbahen zgjedhje. Po e shikojmë tashmë në Poloni që po ngrihet çështja e mbështetjes për Ukrainën, thot zonja Hajdu. Pas partisë së Zotit Fico, në anketime radhitet e dyta partia Sllovakia Progresive, e cila është mbështetëse e fortë e Perëndimit dhe ndihmave ushtarake për Ukrainën. Analistët thonë se negociatat për formimin e një koalicioni do të jenë të vështira për secilën parti, dhe se zgjedhjet nuk pritet të japin fund paqartësisë politike në Sllovaki.